Ndotja lumi drinë që përshkon qytetin e Lezhës është në nivele ekstreme, hedhja pa kritere mbetjeve të ndryshme organike apo edhe shtazore për gjatë gjithë gjatësisë së këtij lumi, nga gjadre deri në derdhin e tij në det, kanë bërë që lumi drinë të kthehet në vend depozitimi mbetjesh. Ambientalisti Jagjini thekson se lumi drinë kohët e fundit të shkëtyr në një lum të vdekur, kjo si pasojë mungesës së prurjeve të ujit nga hidrocentralet. U bë prej vitesh drini pson plakjen dhe vdekjen totale të tij, para arsyes se në algjenit që është nga mungesa prurjeve që duhet ushqesh nga ato naturalet që duhet vinin nga jo vetëm nga drini lejës, por nga prurjet naturale, ai do të ishte më aktiv, do të kishte prurje sot drejt brigdetit. Ato mungojnë në 70% të periudhës së vitit, vetëm 20% kësaj periudhe aktivizohen këto prurje. Por e veçanta kësaj vere ishte nga kjo thajsire të zgjatur, ka bërë që vegetacioni ujor i drini të zhvillohet shumë. Tu nuk është fjala vetëm për pjesën e bimve të ulta, të algave, tjere tjere, por kalamishtet dihet, sepse ato zhvillohen e urat e jo të rjedhshëm. Flasin për ato lloj kalamishti që janë në për basene. Gjyni thekson se derdhja ujrave të zeza, mungesa prurjeve dhe mbeturinat e shumta që hidhen në lumin drin, po dëmtojnë edhe gjallesat ujore. Kjo, natyrisht në gjallesat ujore, jemi shumë larg aty biodiversiteti që do të afronte ujrat e freskta, naturalet që vjenë. Tu kemi një biodiversitet tjetër, jashtëzakonisht të në stres, që afrojnë basenet që shkojnë drejt një atrofizimi të plot të jetës, drejt prat, asaj që ne i themi, mbytje asfiksie plot e botës gjallë, për arsye të mungesës e oksigjenit në këto ujëra, një stacionaritetit të ekstrem. Jo në pak raste njihen edhe ndotësit e këti lumi, por ndëshkimi ndaj tyre nuk është marrë, ose të pakten marrja masave për të penguar këtë katastrofë. Është nevojshme që Bashkia Lezhës të hartojë në mënyrë urgjente projektet për të dhënë një zgjidhje kësaj situate mjaft të rënduar.